Katër lokale të ndryshme në qytetin e Durrësit janë gjobitur me nga 300.000 lekë secili, ndërkohë që janë gjobitur edhe dy duhanpirës me nga 5.000 lekë secili. Sanksionet u vendosën gjatë një aksioni kontrolli të autoritetit kombëtar të ushqimit dhe inspektoriatit shtetëror të shëndetësisë kundër konsumit të duhanit në mjediset publike. Aktualisht, kuadri ligjor për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit e ndalon duhanpirjen në të gjitha mjediset e mbyllura publike. Ndryshimet që janë bërë së fund me këtë kuadër ligjor kanë përcaktuar sanksione shumë më të rënda për subjekte tregtare që lejojnë duhanpirjen e mjediset ku ato operojnë. Gjoba që aplikohet është 300.000 lekë. Ndërkohë, për herë të parë, ndryshimet ligjore përcaktuan edhe sanksione për personat që konsumojnë duhan, të cilët mund të gjobiten tani me 5.000 lekë. Javët e fundit autoritetet i kanë shtuar kontrollet pasi moti i ftohtë bën që klientët të qëndrojnë brenda në lokale e jo më në mjediset e hapura. Kjo bën që të ketë edhe tentativa për shkeljen e ligjit antiduhan. Ekipet e përbashkëta të autoritetit kombëtar të ushqimit dhe të inspektoriatit shtetëror të shëndetësisë kanë ushtruar kontroll në 42 njësi të ndryshme tregtare në Durrës, si bar kafe, restorante, pika bastesh sportive të tjera. Gjatë inspektimit janë vendosur 4 gjoba në 4 subjekte tregtare me nga 300.000 lekë secila. Ndërkohë, në dy raste të tjera me nga 5.000 lekë secili u gjobitën edhe dy persona që nuk respektonin shenjën, ndalohet duhani. Mësohet se kontrollet do të vazhdojnë për gjatë gjithë javën në vijim, duke u shtrirë edhe në zonën e plazhit.